Presori nga rip të ekonomiku të asprangat nuk e ndalën të bëhej kafshë rall politike. Rama Nanos, edhe 100. Kryeministri Edi Rama ka vendosur të uroj sot paraardhësin e tij në krye të Partisë Socialiste ish liderin historik Fatos Nano. Fatos Nano mbushi sot 68 vjeç. Pas marrjes së Partisë Socialiste nga Rama dhe largimit të Nanos për disa vite, pati një ftohje mes tyre, por duket se akujt janë shkrirë, ai sa është hedhur dhe ideja për të rikthyer ish-kryeministrin socialist si kandidaturë për deputet në zgjedhjet e ardhshme. Edhe 100 i ka shkruar Rama në një mesazh të gjatë Nanos, ku dhe ka folur e ka njohur madje, ka zgjedhur foton e daljes së tij nga burg.